Konkurentja Big Brother VIP Kosova, Alba po shprej së fundmi se po mendonte të tërhiqej nga gara, por të kishte nisur të bëjë vështirë izolimin dhe tensionin në shtëpi, mirëpo më vonë duket se u pendua për këtë deklaratë të saj. Konkurentja ka shfaqur dëshirën të vazhdojë garën ndërsa familja e saj ka reaguar në llogarinë zyrtare të Albës në Instagram, ku tregojnë se e mbështesin e madje kërkojnë edhe mbështetjen e publikut. Kemi parë që këtë ditë Alba ka filluar me dhënë opinionin e vet dhe duket që ka qejf me vazhdu rrugtimin e saj në Big Brother VIP. Mendoj që meriton edhe një shans me tregu vetin që ka argumente dhe pa ofendime, që mundesh me ombrojt pa ulë të tjerët. Ju lutem mos u fokusoni në grupe tifozërisht të krijuara nga fansat dhe familjarët e disa banorëve të tjerë konkurrentë aty kundër Albës. Pjesa më e madhe janë faqe false ose në fushat elektorale, ku qëllimi i tyre është të ulin Albën që të lartësojnë lojtarët e vet. Pjesa tjetër e negativitetit vjen nga klipe të montuara ose të premte nga këta grupe, qëllimisht që të dëmtojnë imazhin e Albës. Jam dakord që ka njerëz që nuk e pëlqejnë sepse të gjithë nuk do na duan për urrejtje për të. Nuk ka arsye askush të ketë. Ne e kuptojmë që çmimi është i madh, por nuk justifikojmë sjelljen me banalitet e ofendime ndaj askujt. Ju lutem fokusoni në pozitivitetin që shikoni tek Alba, vetëm ju me sy të juaj. Të tregojmë që me qytetari, me njerëzillog dhe me mirësi, mundesh me shku në finale. Të japim shembuj që në emisione të tilla ku populli voton, arrihet larg dhe pa intriga, manipulime, mashtrime, ofendime. Siç kam thënë më përpara, Alba përfaqëson pjesën më të madhe të vajzave shqiptare të rritura brenda dhe jashtë vendit, që është me kom në tokë, që punon e studion dhe ndihmon secilin aty kur ka nevojë, majsa ka mundësi, nuk është e pagabueshme por ka merita të mëdha që duke konsideruar moshën e re dhe të gjithë presionin e formatit, nuk ka ndryshuar asnjë piqë nga fillimi. Për hir të lojës apo të çmimit, ju ftoj ta mbështesni dhe ta votoni majsa keni mundësi, shkruaj në postimin në Instagram.